vendi ende është në pritje të vaksinave për gripin stinor. Me gjithë se janë porositur 20.000 doza për këtë sezon, autoritetet shëndetsore akoma nuk ka një datë se kur ato mund të arrinë për të imunizuar popullësia. Nga Ministria e Shëndetsis thonë se për të tretin vit radhazit të moshuarit në bëjë 65 vjeq, personat me sëmundje kronike, shtatë zënat të punësuarit në sistemin shëndetsor dhe fëmijet nga 6 muaj dheri në 5 vjeq, vaksinimin do të kenë falas. Për shkak të rritjes së kërkesës në nivel global për vaksinat kundër gripit, bëhen përpjekje që sasitë e vaksinave të arrijnë sa më shpejt të jetë e mundur. Teksojmë se nuk është vonë që qytetarët të vaksinohen kundër gripit në nëntor dhe dhjetor, sepse sipas të dhënave epidemiologjike, kjo virus pikun e ka arritur në fund të muajit shkurt. Qytetarët që shprejnë interesim për të vaksinuar që sot terminin mund të abojnë për mes vaksinacija pik më kë. Sistemi termini em do të njoftoj të interesuarit mësë mësë porosi që kur do të kjenë mundësi të dozohen. Me gjithë se filloj paracitja online për vaksinim kunder gripit stinor, mjekët amë thonë se jemi vonë. Si pas doktorit Sedat Ljumani, koha ideale për vaksinim kundër kësaj viroze stinore është deri në mes të nëntorit, me që imuniteti duhet të kryohet pas 20 ditësh, kohë që përkon me njësjen e gripit stinor. Organizmi të duhet dikund prej 20 dit, 25 dit, që të ketë imunizim, imunitet kundra ati virusi. A sezona e virusit, e gripit sezonal, fillon prej janarit deri në majt do me thonë është ka e fundit që duhet të hipet kjo. Se zakonisht të hipet prej dikun 15 të tari dheri në 15 në ndorë, duhet të hipet komplet vaksinat. Ka, interesim ka, pacienta të regull të cilit vaksinohen se cilin sezon në këtë vjetë, ka pacienta që lejmërojnë dhe kërkojnë termine, për për fatë dheri tashë kemi patë. Si pas autoriteteve, vaksinimi kundër gripit stinor nuk mbron nga virusi korona, andaj sugjerojnë që ti marrin të dy lojet e vaksinave. Me që simptomet janë të njejta, gripi stinor pritë të, të ndikoj edhe në përshpetimin e valesë rejtë pandemis, që si pas parametrave epidemiologike du të së shpeti. Grupet e rezikut nga gripi janë të njëjtat në rezik më të lartë nga COVID-19, prandaj rekomandohet vaksinimi edhe ndaj gripit. Kjo do të shman nga rkesën shtes në sistemin shëndetsor, sepse personat me grip do të shtroeshin në qendrat për COVID. Për të mos nga rkuar sistemin shëndetsor, ata bëjnë thirje që deri në pritje të vaksinimi të kenë kujtes me kontaktet në ambjente të brendshme, të bartin maska dhe të mbajnë pas tërtin personale.